Pa dhoreza, pa maska, pa zare. Jo, nuk na dalin lek me blesh do minut. Si u dalin lekët? Blejmë dhe sekonda ushqim apo blejmë dhoreza, maska. Po autorizim keni marr? Autorizim po, tani sa do. Okej, okay, të paktën lani duart kur shkoni në shtëpi direkt. Lajm duart, lajm zezavat të gjitha para se të. Faleminderit, faleminderit ditën e mbarë.